Rreth 8 kilometra larg qendrës së Durrësit gjendet plazhi I Kallmit. Ndonse natyra është treguar dorëlëshuar, prej vitesh ky vend është larg vëmendjes së pushtetit vendor. I zhytur me zgjelbrimin, gjineshtrave dhe I rrethuar nga kodrinat, ky plazh qëndron pothuajse I bushatisur gjatë stinës së nxehtë, megjithëse sezoni po shkon drejt kulmit të tij. Arsyeja kryesore është mungesa e infrastrukturës. Rruga që të çon drejt këtij plazhi është krejtësisht e degraduar. Bashkia e Durrësit nuk ka menduar për zhvillimin e zonës, ku ka edhe banor, përveç pushuesve. Asnjë investim I kryer gjatë gjithë këtyre viteve. Në strategjinë e zhvillimit afatmesëm të qytetit, Kallmi konsiderohet si zonë e turizmit elitar, por mungesa e infrastrukturës e bën të paprekshëm këtë plazh për shumë turistë vendas dhe të huaj. Sipas vetë banorëve të zonës, nëse rruga do të rikualifikohej, atëherë do të kishte një bum ndërtimesh, një zonë që shtrihet përgjatë vijës bregdetare dhe ku të vetmet investime I përkasin banorëve apo subjekteve tregtare që operojnë në këtë hapësirë. Mungesa e vëmendjes nga autoriteti vendor dhe jo vetëm e mban larg pushuesve që preferojnë plazhet e vogla, freskinë, qetësinë dhe pastërtinë. Pa infrastrukturë rrugore, ku drejtuesit automjeteve duhet të mendohen dy herë përpara se të ta përshkojnë këtë segment. I shndruar në mushkrinë e blerë të qytetit, plazhi I Kallmit pret më shumë pushues, por mbi të gjitha investime cilësore.